Zoti Sariu, sot pritet të ketë një nënshkrim të marrëveshjes në djenin tuaj, apo do të ketë sërish një dakordësi në parim, apo thjesht pajtim me spalve? Varet deri ku do të shkojë procesi i, dhe më thënë, i dakordimit. Në bazë të deklaratave të kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, të paktën ashtu deklarojnë se nuk janë gjërat afër, dhe më thënë për të përmbyllur me një nënshkrim, kështu që mund të presim, ndoshta nëse përafrohen, nëse edhe që do të ketë nënshkrim, por mund të kemi, të më thonë... Sërish një dakordësi në parim, edhe në këtë takim të radhës. Po, jo, këtu duhet të caktohet pazari konkret, të më thonë, për kompetencat e asociacionit të komunave shumicë sërbe, edhe këtu kemi qëndrimet të ndryshme.